Një në 1000 vetë mund ta shëroj këtë që ke ti. Po çfarë kishe? S'e di. Pa e shërove? E di si shërova, e herë më këndoi një hoxhë. Mm. Që më ndihmoi shumë, kjo ishte hoxhë grua. Dhe pastaj, duke filluar shkollat, kalova në determinim tjetër. Sa vjeç ishe? Dhe, dhe përpara kësaj, përpara kësaj, nuk i mbaj mend vitet. Përpara kësaj bëra i thash vdekjes po. Nuk nuk bëra më rezistencë. Atëherë filloi të më lente. Nuk nuk kishte zbavitje të merrte seriozisht me mua në momentin që i thash po. Ishte shumë e çuditshme ky pajtim. Oh. Oh. Oh, unë e di që kur pajtohesh, abandonohesh, po. Me vdekjen kjo është shumë e mirë se duke të abandonuar mund të jetosh dhe pak më shumë. Oh my god, që kam si një kitarë që janë këput telat. Dhe ti po m'i ngjit një nga një violinë e Paganinit. Oh. Oh, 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 oh. Kam lodhë shumë për Zotin. Më ke dhënë jetë. Ali Pasha, na ke dhënë jetë. Sa mirë e di historinë, ëh? E, po. Po tani, atë e kishe studiuar apo ke bërë dhe librin? Atë kisha studiuar se me datën 10 kisha në Francë takim me ca francezë bashkë me një shoqen time. Po. Duam të bëjmë një film. Për Ali Pashën? Po, dhe e, e, e tradhtova atë për fermën. Po, Thash mirë se do të japin një mundësi tjetër ata, se i gjitha i... Po, a di mbledhi prapë francezët? Po s'vajti e mikja, s'vajti e mikja jote? Vajti, po mendja ime është gjë tjetër. E kanë studiuar ata si histori? E njohin? Po ato mund ta studiojnë si histori, po për ato është ekzotik, kurse për ne është esencë. Janë dy qëndrime komplet tjera. Oh. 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 Nuk e di o njeri, po ty të ka çu zoti këtu, vetëm me ndihmu mu. Asnjë gjë tjetër. Oh, si paskam qenë. Vetëm ulurima sa ka majtë ky trup të tjerëve. Unë besoj se zëri vret. U, sa më liroi. Nuk ta laj dot unë me masazhin tim kështu. Oh! Po ne bllokohemi për ditë, o shpirt dhe sot ne do të zhvishemi prap lakuriq për Prime, është tmerr. Nuk është nga Prime kjo. Ua, po të rrish i larë. E këto janë... Nuk do lahem sot, do laj vetëm kokën. Jo. Bora grenzat në fushë. A të lutem, a mund të ecësh mbi ujë? Unë vetëm Cosmos Tours preferoj. Të lutem, bëj një ecje mbi ujë dhe të kalosh një histori dhe ti. Instalacion verbal, verbal. Klodi, e Gjyshërve kupton tanë. se si meriton syzet? Shumë i thellë. Syzet e tua marrin vlerë kur Dhe janë që e në ujë. kuptojnë shumë pak veta. Jo që ta dish. A janë të mia ato? Po Ti Po do se ta kam dish qejf një të jem dhe poezi poshtë dhe tjetër. lart, unë nuk dua të jem në një vend statik. Ai Unë e e urrej shikon stati- e shikon botën nga thellësia. Tak, pak, jashtë, brenda, anash, lart. Po. Gjynah. Ç'është kjo? Ça kemi Moza? Moza po pret t'i fërkojnë këmbët. Fute dorën poshtë lëkurës. Bishtin. Bishtin, sa t'ja heqin ndërsa. Aman mos u acaro se. Nuk dua që të acarohet lëkura e Mozës. Hajde. Ke ngrënë? Ke ngrënë ushqimin në në? Do ta shikojmë Ilir. Kujdes se ja bëre me puçra Mozës lëkurën. Mirë, mirë, mos u shqetëso ti, shiko lëkurën tënde. Edhe ato ngritët. Çanta me lëkurë në një ditë. Te lëkura ime mund të hash sushi. Mëngjes, drekë, darkë. Iliri ça ka Iliri tani se po më streson Iliri keq Moza. Është xheloz, xheloz, xheloz. Me xheloz do të kap lëkurën tënde? Pa hajde Ilir mund ta kapësh trajtoje. Jo, jo, s'kap lëkurën e Mozës, unë ç'punë kam me lëkurën, unë i haj zemrën. Ka filluar të të nduki. Unë ja shkul zemrën si ap, ap, apokalise, ja, ja nxjerr nga gjoksi, i marr erë dhe e haj. Po jo, po pse më bie mua në qef, se s'e kuptoj. Kush është kush është brenda ndonjëri? Kush është brenda ndonjëri tan? Kush është brenda ndonjëri? Kush është brenda ndonjëri? Si ça si ça rrengu do i bëj? Po Prit këtë, kush është brenda? Unë hëngra një kivi me susam edhe me mjaltë. Do i them ka ardhur dron, do të dali me vrap. Do të të Çfarë bëre? Prit. Kivi susam mjaltë. Po. Shiko se E mbaj mend ti që se po më acarove keq, e? Mos kam shqetësuar ndonjëherë ty. Filluan zhabat, Ervin. Mirë, mirë, të da, mirë. Mbaj mend se nuk e nuk e di ai që ne pasardhësit e Ali Pashës i shënojmë ato dhe a japin momentin e duhur. Nuk e nuk e njeh ky Ali Nuk e njeh ai, nuk e njeh ai. A e bëne flokët? Në person. Moza, bën bluzën, të lutem. Oh, jo, jo në këtë moment, please. Oh. Që Moza? A ma të vynë Shumë krud. Okej, ma fut mas ne të lutem në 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 çantë ose diku. Po ti më the që ta maj. Po po tut na tash mos po shkyhet ana e san, moza ta zova që kam. Moza e qetëso. E qam për sot. Ah, faleminderit shumë. Ta shijoj pak të rri kështu? Ja, shtyrje. Të të ngre pak Ja, aty. nuk e dua, Aty mos lëviz. Sara. Petullat. 100 100. Sa u lodha As 10 nga 10. këto këmbë. Ten, ten. Ja, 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 jo, jo, ma si kung. Shumë bukur. A kemi çoko krem tjetër bravo? A po i marrë edhe dy petla unë? Po del Jona, të shikoj dronin. Qa të bë droni? Droni s'ta bo kur boni. Qa të bo droni? Oh my god. Do, do më shikosh pak dhe mua? E? Pa hajde se jam këtu. Do në hije. Tani, unë do... Rregullojmë tani, hajde. Jo, Hajde këtu, hajde në kokë. tani unë kam një problem të vogël te tazi. Po, Shtricu, nuk e di kush është Tazi. se di ti ti je fizioterapist, si nuk e di kush është tazi ti. Kam një problem të vogël te tazi. Taci. Tazi, tazi. Qa është tazi, Moza? Se po, Pjesë trupi, po nuk e di a këtu, a diku mrapa, nuk e di. s'ke që ka vlerë. Tazi është këtu. E, këtu, ja, Kam një, këtu po, mrapa. kam një problem të vogël. Taci i themi ne shqiptar. Tazi, tazi, jo taci, taci. Ku të shkoj? Si, Moza, shtu. kështu si Moza dhe unë? Tani unë... Nuk e di. A po bëjmë filmi një ma gati ka bërë magjik shpirtin bashkë vend. sot? Drek. Oh! E shikoni. Më dhe, më dhe mbria. Apo s'ke qef nga? Merret fryma që Sa ma më... keni.